Altin, do kalojmë tani tek tema tjetër që kemi zgjedhur të diskutojmë me ju sot për të dhënë një informacion dhe një këshill të duhur. Prej shumë vitesh, të gjithë ne e dimë që kolesteroli i lartë është një armik i zemrës tonë dhe shkaktari i shpesht i infarkteve. Por studimet e fundit kanë treguar që infarkti nis në fakt në mëlçi dhe jo në arterjet tona. Si e shpjegoni ju këtë? Nuk e shpjegoj unë, e ka shpjeguar shkenca nëpërmjet studimeve. Problemi është që nuk e shpjegojnë doktorët dhe mjekët ende, dhe sidomos mjekët kardiolog. Vazhdojnë dhe përsëri i bien gozhës me të njëjtën patkua. Sepse për dekada popullatës i është thënë një gjë thelbësore, një postulat. Kolesteroli i lartë është armiku juaj i zemrës. Dhe kjo është një mit? Patjetër që është mit. Në qoftë se ju do uni kolesterolin, do shpëtoni një jetë. Dhe qindra milion njerëz në botë janë futur në efektin e ilaçeve për të ulur kolesterolin dhe kanë menduar se kanë shpëtuar. Le të zëmë vetëm një fakt. Një nga gazetat më prestigjioze në botë, ta mbani mend, është gazeta britanike e mjekësisë, më prestigjioze dhe nga më të pakorruptuarat. Në 2014 tregon se statinat ndalojnë vetëm një infarkt në 104 persona që janë të shëndetshëm në 5 vite. Një infarkt në 104 persona në 5 vite, ndërsa këto statina shkaktojnë efekte anësore shumë të rënda, 1 në 50 persona. Pra 1 në 104 persona e shpëtojnë, dhe 1 në 50 persona ata japin efekte anësore. Diabet, dëmtime muskujsh, dëmtime të mëlçisë, dhe me keqja dëmtojnë mëlçin që pastaj të metabolizohet që sjellin infarkte. Dëmtim të veshkës që përsëri është lidhur me enë të gjakut. Pra e vërteta nuk është se zemra, pra është vetëm një shkak. Nuk është shkaku kolesteroli, nuk është shkaku. E vërteta është se zemra nuk sëmuret nga kolesteroli, por nga mëlçia e lodhur si thep. Mëlçia është komandanti jon, e cila komandon kolesterolin, kontrollon yndyrnat, pastron gjakun, toksinat, 500 funksione kemi thënë, po. 500 funksione dhe prandaj te gazeta e hepatologjisë studimi u pa që njerëzit me mëlçi yndyrore që kishin një rrezik shumëfish më të lartë se ata që kishin thjesht kolesterolin. Edhe pse analizat kishin dalë shumë mirë. Për infarkt. Për infarkt, edhe pse analizat kishin dalë shumë mirë. Sepse kemi një lidhje shumë të madhe të zemrës dhe të mëlçisë dhe mund ta themi që mëlçia është një laboratori qendror i trupit. Prodhon të gjithë ato elemente që ne tham dhe kontrollon edhe nivelet e energjisë. Zemra është thjesht një lloj pompe që shpërndan gjithçka. Dhe këtë që shpërndan zemra duhet ta prodhoj mëlçia. Në çdo grimcë yndyrore, kolesteroli dhe toksin kalon nga mëlçia. Nëse mëlçia nuk e lëshon, atëherë zemra nuk ka çfarë të kalojë. Në rast se ne do kemi një lodhje të mëlçisë, atëherë zemra është e para që goditet. Trigliceridet e tepërta, kolesterol i madh, inflamacion, probleme edhe të mëlçisë pastaj në tutje deri në infarkt apo arterit të ngurtësuara etj. Prandaj ne themi, zemra është pasqyra e mëlçisë. Pacientë që janë me probleme të mëlçisë të jamosur nuk vdesin nga ciroza. Vdesin në përgjithësi nga infarkti kardiak. Por këtë nuk e thot mjekësia ende, megjithëse shkenca mjekësore po e vërteton kohët e fundit, përsëri mjekët kanë ngelur përsëri tek ora tek një. Po mirë, ka njerëz që thonë që unë ushqem shëndetshëm, unë nuk konsumoj alkool, atëherë pse duhet të kem frikë nga mëlçia ose ka bërë ato analizat rutinë të mëlçisë, ato kanë dalë të sakta. Është një alarm i tepërt ky? Mëlçia është një organ shumë i fortë dhe nuk të jep shkolla shenja. Mëlçia mund të themi është kështu, ne kemi një restorant, ose Albana që punon atje e kupton, ne kemi një restorant dhe zemra e atij restorantit kush është? Kuzhina. Nuk është kamarieri, është kuzhina. Njerëzit shkojnë për atë kuzhinë në restorant. Tani, në qoftë se gatuhet keq dhe njerëzit largohen dhe nuk janë të kënaqur, ne po nuk i vëmë fajin kuzhinës, ne po i vëmë fajin kamarierit. Atëherë ne ndrojmë kamarierin, ndrojmë banakierin, këto është bërë deri tani në kaq dekada. Ne kemi përdorur ilaçe për kolesterolin, kemi ndruar kamarier, banakier për gabimet e kuzhinës. Nëse kuzhina është ajo që të helmon, nuk mundet të fusim kamarierin ose ta penalizojmë se është helmuar. Pra kryesorja është pikërisht kjo. Tani, problemi është që mëlçia, pra ata që thonë që ne nuk kemi sëmundje të mëlçisë, faktikisht askush nuk e di. Pasi është një sëmundjet e mëlçisë janë të heshtura një, këtë duhet ta kuptojmë. Në shumicën e rasteve nuk japin as shenja.
megjithëse ne bëjmë analiza të mëdha, Të mëlçisë, edhe dalin na duken brenda pastra. normales, Po. ne kujtoj se qetësohemi dhe flëm bidafina. Analizat në shumë drejtime janë të gabuara që bëjmë për mëlçin, për të kuptuar problemin e grumbullimit të yndyrës ditë pas dite dhe për të shikuar problemet të ardhmen për problemet e infarktit. Edhe për diabetin, por edhe për infarktin. Pra shumë njerëz e zbulojnë vonë, le që shumë njerëz e zbulojnë në ekot e tyre në analizat të diagnozë kur bëjnë një ekobar por rastësisht ose për një problem tjetër. Po ne duhet na shqetësojnë shenjat. Kush do jenë shenjat? Që tregojnë një problem të mëlçisë, po. Një problem të mëlçisë dhe duhet bëjmë disa analiza tejet atyre që ne i kemi neglizhuar. Mjekët mjekët nuk i thonë, nuk është në protokoll, kjo është jashtë protokollit. Po. Dy analiza që Jo, kanë fjalën që mjekët kanë një protokoll të caktuar dhe njerëzit me informacionet e tyre bëjnë disa analiza të zakonshme, por jo ndoshta më të detajuara siç doni të thoni ju. Po, as të tëja që bëjnë ata dhe bilirubina nuk tregojnë asgjë. Nuk tregojnë gjë për rastin e infarktit, parandalimin e tyre problemet me zemrën. Nuk tregojnë gjë këto, tregojnë tjetër gjë. Ne po flasim për problemet e infarktit, jo vetëm për mëlçin. Atëherë mëlçia flet gjatë gjithë kohës, por ne duhet ta dëgjojmë. Nëse ne do kemi një lodhje të vazhdueshme, nëse ne do kemi një fryrje pas ushqimit, apo një rëndes, nëse do kemi një intolerancë nga ushqimet e saktuara, nëse do kemi disa alergji, nëse do kemi skuqje dhe irritime të lëkurës, kryesisht pasi ushqemi, kryesisht jo kur lajmi, se mund të jetë nga shampot, por kryesisht pasi ushqemi apo gjatë ditës. Nëse kemi probleme lëkurë, kruarje, puçra, akne e tjera, nëse do kemi probleme hormonale kur na kanë dalë, do kemi bërë një analizë rutinë, nëse do kemi migren, dhimbje koke, dhimbje kyçesh, ëndje sysh në mëngjes kur çohemi, nëse do kemi rastëzim, nëse do kemi parje të gojës, këto nuk janë thjesht shenja të rënies energjisë. Janë sinjale të hershme të metabolizmit tonë që nuk po funksionon. Dhe nuk mund të funksionojë metabolizmi nëse mëlçia është e smurur. Nuk mund të themi kemi metabolizëm të dëmtuar, por mëlçia është mirë. Është gabim. Nuk mundet, nuk ekziston një gjë tillë. Mëlçia është laboratori i trupit tonë. Atëre, shpesh mungon nga mjekësia disa nga analizat kryesore që ne duhet të bëjmë. Dhe kush janë këto? Nëse do më lodh të them. Po patjetër duhet t'i themi. Po cisteina, glukozën që duhet bëjnë ta njerëz që shpesh e neglizhojnë dhe GGT-ja, që quhet gamma glutamil transferaz. Është një enzim në mëlçi që prodhohet kryesisht nga mëlçia dhe gjendet edhe në pankreas, gjendet edhe në veshka, gjendet edhe në zor. Ky lloj enzime ndihmon metabolizmin tonë dhe metabolizmin kryesor të antioksidantit numër 1, nënës të antioksidantëve glutathionit. Pa këtë, pra shkalla e një stresi oksidativ të lartë, problematikat në pankreas, në zor e të tjera, vijnë përsëri nga kjo analizë, GGT. Ta mbajnë mend njerëzit kur të bëjnë një analizë ta kuptojnë. Kjo tregon gjendjen e mëlçisë, se si rritet niveli i yndyrnave, dëmtimet që ka, toksinat apo elemente të tjerë që tregojnë që kjo mëlçi ka. Dhe rrezikun kardiovaskular, në shumë studime është parë që GGT-ja ka rrezik shumë të lartë dhe ndell infarkti, jo menjëherë. Po personat që kanë të lartë her pas here, ndodh një infarkt në zemrën tonë. Pra, edhe pse kolesteroli mund duket normal, edhe pse ALT-ja mund të duket në rregull, edhe pse AST-ja duket në rregull, nuk tregojnë dëmtime serioze, ne flëm bidafina, pas takohesh personi pson infarkt. Pra, analizat na kanë dalë në rregull, ato që bëjmë të zakonshme, pa u detajuar më tepër, dhe themi jemi në rregull. Patjetër që kolesteroli është i dëmshëm, nuk mund të themi që të kemi më shumë frikë, po nga kush mund të kemi më shumë frikë, nga kolesteroli i lartë apo nga një mëlçi me probleme? Ndoshta përgjigja 10 që është përgjigja, po që të dyja bashkë janë të rrezikshme padyshim. Po, atëherë të kuptojmë një gjë. 80% të gjithë kolesterolit e prodhon mëlçia. Ne 20% fusim nga ushqimi. Në rast se mëlçia jo nuk e metabolizon mirë këtë lloj yndyre dhe jep sasi më të lartë të embet gjakut, duke quar të zemra, do krijojmë probleme të triglicerideve, të kolesterolit, do fillojmë arterioskleroza etj etj. Pra mëlçia është baza, nuk është kolesteroli. Kolesteroli është një pasojë. Kolesteroli nuk është armik. Në atë që na është deklaruar deri tani nuk është armik. Ai është jetik për organizmin tonë nderuar. Sepse nëse ne nuk do kemi kolesterol, nuk prodhohet një pjesë të hormoneve tona. Nuk prodhohet vitamina D. Nuk kemi probleme me aspektin biliar, do kemi probleme me tëmthin, me gurët në tëmthin. Edhe me Alzheimerin, siç tregonte një studim i fundit. Po, edhe me Alzheimerin do kemi probleme me hormonet, me destabilitetin e hormoneve. Se ne thamë që vetëm 20% vjen nga ushqimi. Rreziku fillon kur metabolizmi prishet tek ne. Dhe kolesteroli krijon një transformim, pra oksidohet. Dhe këtë e bën direkt
Mërqia, pra glikohet nga teprisa e sheqerit në gjak. Kur ne marrim sheqer të lartë në gjak, më shumë ne duhet trëmim nga sheqeri. Sepse në moment që ne marrim sheqer, ajo nuk pastrohet, nuk rregullohet, kalon qarkullimin e gjakut, thash, glikohet dhe sjell të lloj problemi. Nga aspekti përgjithshëm, nuk është numri i kolesterolit që ne na vret. Pra në aspektin e përgjithshëm, sepse kolesteroli i lartë ka një arsye dhe patjetër që është i dëmshëm nëse kemi të lartë. Por nëse kemi metabolizëm mirë, ne nuk mundet ta sjellim dot një gjë të tillë. Pra kjo është thelbi i kësaj. E ke vënë re që shumica e njerëzve për të ulur kolesterolin për shembull e kanë më kollaj të marrin një ilaç sesa të ndryshojnë stilin e tyre të ushqyerit apo stilin e tyre të jetesës. Po. E kanë vënë re? Po. Kjo është rëndom që ndodh kudo. Jo e kanë vënë re. Qindra milion njerëz pinë ilaçe sepse e kanë më kollaj, i besojnë më shumë ilaçeve sesa trupit të tyre. Nuk njohin shenjat e tyre dhe kanë bazuar jetën e tyre thjesht tek disa pilula. Dhe nuk e kanë bazuar për të shikuar për të rikthyer. Jo për të hedhur poshtë pilulat, se nuk është ky qëllimi, por që bashkë me to njerëzit duhet të shikojnë edhe stilin e tyre të jetesës, edhe ushqimet, edhe të korrigjojnë jetën. Bashkë me to e nderuar, statinat janë të dëmshme për organizmin. Nuk ka lidhje kjo bashkë me to. Pa ato, jo bashkë me to, duhet dalim çik në avangard, nuk kemi se të trembemi themi, jo po prit frikë se vdiq, jo më zonjë, jo. Edhe një herë. Pa ato, me këto, lere punë e pilulave. Ka pilula që janë të nevojshme në momentin ku kemi probleme sëmundjesh, ku kemi probleme kardiovaskulare, ku kemi probleme që duhet marrë antibiotik, apo edhe elemente tjera. Por në këtë rast, statinat janë pa asnjë lloj interesi. Nuk shpëtojnë jetë. Nuk shpëtojnë jetë, e tham. Po duhet të zë disa nga studimet, vetëm mos zgjatemi, të zë disa nga studimet se çfarë sillin statinat. Qartë, po ndoshta një herë tjetër se kemi për të. Ne duhet, shiko, trupi jonë është si një makinë hibride. Ajo makina hibride ka dy mundësi, ka furnizohet edhe me korrent, që vetë karikohet dhe furnizohet edhe me karburant, pra me dy lloj formash. Trupi jonë furnizohet me sheqer dhe me yndyrë. Ne duhet ta ndajmë këtë. Furnizohet me dy pjesë, sheqer dhe yndyrë. Në qoftë se çdo gjë shkon në ekuilibër, çdo gjë kalon lirshëm dhe ja kalon marshin njëra nga tjetra, pra kalon karburanti nga karburanti. Por me dietën moderne që ne sot marrim, nivelet larta të sheqerit deri në 6 fish. Makina jonë ngecet në një lloj karburanti, ngecet tek sheqeri. Dhe kjo quhet murtësi metabolike. A i dini, kjo quhet murtësi metabolike. Çfarë bën? Mërcia bllokohet nga yndyra, fillojnë qarkullojnë trigliceridet dhe kolesteroli dëmshëm, fillon dhe rritet niveli i inflamacionit dhe bie zemra me një presion të fuqishëm deri në infarkt. Edhe deri në infarkt sepse bllokohen arteriet. Pra me një fjalë, murtësia metabolike është kur trupi haron të djeg yndyrën dhe sheqerin, dhe jo yndyrën dhe sheqerin, po bllokon yndyrën, pra nuk tret yndyrën, ose nuk lufton për të tretur yndyrën, dhe merret vetëm me sheqerin. Dhe kjo do të çojë rrugë drejt të infarktit. Sekreti i një zemre të mirë fillon tek mërcia e shëndetshme. Nëse donim që ne të mbajmë trupi mirë, duhet patjetër që pra zemra e shëndetshme duhet merremi patjetër me mërcinë. Nuk është problemi te pilulat, por nëse ne rregullojmë stilin e jetesës gradualisht, mërcia është e fortë, nuk dëmtohet në një ditë, as në 2 ditë, as në 5 ditë. Edhe rigjenerohet. Nuk është zgjidhja, a do të rregullojmë shkaqet apo thjesht të mbulojmë pasoja si maskim për makiazh trupi. Po duam si maskim, pilulat janë atje, o burra të zënë rallën dhe të marrin sa të duan. Nëse duam që të gjejmë shkakun, shkaku është njëra nga këto shkaqe, shkose ka edhe shkaqe tjera. Një nga shkaqet është mërcia dhe patjetër që duhet ta rregullojmë vetëm me stil të jetesës nëpërmjet bimëve, ushqimit, aktivitetit dhe elementeve. Do t'i lëmë një emision më vete mëlçis për të treguar se cilat janë ushqimet edhe bimët, të cilat e rikuperojnë atë dhe e pastrojnë atë, në mënyrë që ta bëjmë të plotë si emision. Ndërkohë Altin do më presësh pak, sepse do kalojmë në publicitet dhe do të rikthehemi për të folur për një prej produkteve, siç kemi vendosur të diskutojmë të mërkurave, një prej produkteve frutave të sinës është rushi. Ana shëndosh apo jo, si duhet ta konsumojmë, cilat janë vlerat e tij. Me njëherë pas publicitetit, ju presim.